Komisioni Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur i dërzoi autoriteteve shtetërore dy raportet e pare të përputhjes së ADN-s një vit pas marrëveshjes së bashkëpunimit për të identifikuar kundërshtar politik të diktaturës komuniste të humbur. Këto raporte ADN-je mundsojnë për herë të parë identifikimin e saktë të këtyre dy personave. Projekti pilot i ICMP, si financuar nga Bashkimi Evropian, po zbatohet në Malin e Dajtit dhe në Kampin e Ballçit për identifikime të viktimave të komunizmit përmes ADN-s. The families of as many as 6,000 persons missing from the communist era are still waiting for answers long after the transition to democracy and the end of the communist regime. Familjet e mbi 6000 personave të humbur gjatë regjimit komunist ende edhe sot presin përgjigje shumë kohë pas regjimit komunist dhe tranzicionit të demokracisë. ICMP ka nisur një projekt të mbështetur nga Bashkimi Evropian për të ndihmuar autoritetet shqiptare që të plotësojnë detyrimet ndaj atyre familjeve, thot Matthew Holiday, shefi i programit të ICMP-s për Ballkanin Perëndimor. Ai shtoi se kur nisi projektin në Dajt dhe në Ballç kishte një mosbesim të përgjithshëm se si mund të identifikoheshin persona të humbur pas shumë dekad. Ndërsa tani janë gati dy raportet e para me identifikim ADN-je. These reports enable the authorities to accurately identify two missing persons from the communist era and to return the bodies to the families for a dignified burial. Këto raporte mundësojnë identifikimin nga autoritetet të dy personave të humbur gjatë periudhës komuniste dhe kthimin e trupave të tyre pranë familjeve për të kryer nderime me dinjitet, tha zoti Holiday. And this is important in view of our event today. It also expresses its deep respect for each victim. Takimi sotëm tregon respektin e thellë që kemi për secilin viktim të regjimit totalitar. Bashkimi Evropian është nderuar që u bë pjesë e këtij projekti dhe së bashku me autoritetet shqiptare të sigurohemi që secili prej viktimave të kujtohet, duke u siguruar që krimet e tilla kundër njerëzimit dhe ato shkelje sistematike drejtave njerëzore të mos harohen dhe të garantojmë që ato krime të mos përsëriten më. Tha Monika Bajlajt, zëvendësshefe e delegacionit Bashkimit Evropian në Shqipëri. Pasi u ratifikuan marrëveshja, ne u bëm thirrje të gjithë familjarëve që ju lutem të japin sa më shumë informacion tek autoriteti, për aq sa din ata, aq sa informacion kanë ata, për vendodhjet, pra aq sa mund të din, për vendodhjet pra e varreve masive apo dhe varreve të viktimave të tyre. Dhe jo vetëm familjarëve, por çdo qytetari në Republikën e Shqipërisë i kemi bërë ftesë që çdo informacion që ka të mundet ta jap pra në funksion të kësaj kauze të toja unë që është shumë e shenjtë. Deri tani mbi 600 familje shqiptare kanë bërë deklarata për humbjen e të afërmve të tyre gjatë regjimit komunist, ndërsa qytetarë të ndryshëm kanë dhënë informacione për 37 vendvarime të fsheta gjatë diktaturës. Në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë, projekti ICMP-s nisi vetëm në dy pika, në Dajt dhe në Ballç, dhe po ndihmon autoritetet të përmbushin detyrimet për të drejtat e njeriut ndaj familjeve të personave të humbur. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.